Goditja e parë për botrorin e Brazilit vjen nga spektakli. Ende pa nisur të luhet, grupi organizator i Brazil 2014 pëson humbjen e parë. Puntarja amerikane Jennifer Lopez nuk do të marrë pjesë të njëjtën në ceremoninë e hapjes së këtij evenimenti në São Paulo. FIFA njoftoi të dielën në mbrëmje se për shkak të impenjimeve të tjera, ylli i popit nuk mund të marrë pjesë dhe ka deklaruar se nuk do të jetë pranishme në ceremoni. Lopez, së bashku me reperin amerikan Pitbull dhe me këngëtaren braziliane Claudia Leite, këndojnë këngën zyrtare të botrorit që titullohet We Are One, ne jemi një, por tashmë Pitbull dhe Leite do ta këndojnë të vetëm këngën dhe do të shoqërohen nga orkestra e karnavaleve Olodum në ceremoninë e Saintes. Mospranija e papritur e Lopezit konsiderohet si një humbje e madhe në aspektin e imazhit, por edhe të të ardhurave për shkak të sponsorëve.